Gjyshja ime fliste me gjuhën e vjetër çame, siç e ka mbledhur Dozon në mesin e shekullit të 19, në pralla shqiptare, ku gjëmbit i thoshte glëmbi, ku qumështit i thonte klumshti dhe gjuhës gluha. Gjyshja ime mbante gjithnjë nëpër gishtërinj borzilok. Ballkoni ynë ishte i mbushur me vazo borziloku dhe tani ajo nuk është më. Sa herë kundërmon borzilok pranë meje, kjo më kujton menjëherë gjyshen time. Para se të vdiste, nëna ime donte të shkonte në Filat, e imja në Paramthi. Atje ku kishte lindur dhe ku kishte kaluar fëmijërinë e saj. Mirëpo, 50 vjet rresht kufijtë ishin mbyllur. Shtëpia e tyre ishte marrë nga autoritetet lokale greke. S'dihej asgjë se ç'bëhej me shtëpinë e tyre. Por në moshë të thyer ajo donte të piktakonte fëmijërinë e saj. Nuk shkoi asnjëherë në Çamëri.